edhe tash kam arrit shemë të eci deri në 80 km me agjerim. Shumica po e kështë kuptojnë, kur flas diçka për ecit në agjerim, mendoj se une du të alidh diçka me fejnë. Fakt se është një diçka fetare, dhe me thonë, nga besimi im dhe që e bëjet, por mu më lidh diçka tjetër, dhe me thonë, gjatë këtyre ecit me agjerim, tash po e themone, nga ona ime, më duke se e kam zbulu një sekret. Që është shumë vështirë, është shumë vështirë. Është shumë vështirë edhe me kuptu edhe me spiku. Do me tha, aja përgaditja mentale, si ta bëjnë jetë se gjatë, kur tërë ditën, as nuk e ngrënë, as nuk e pirë. Kur gjithë ne e dimë, unë vetë kam pas problem, ta gjeroj edhe nuk kam, e kam prit me padurim darkën, që të prish, edhe tash kam arrit shemë të jetë se deri në 80 km me agjerim. Edhe shumica edhe ndoshta nuk e besojnë, po dhe thunë si është e mundur, ose qka është kjo. Dhe me thokë këtu lidhët pak me atë meditimin, me atë pregaditin psiqike, edhe do me thonë, si që cej ka më herët, s'po di si ta lidhë këtë pak, aj kontakti me kryusin, do me thonë se unë agjerimin e bëj për Zotë, si gjithë në tjertë, edhe më duke se më vijen nga lartë një fuqi. Edhe nuk ndjen lodhje, ti është jo. Është një që lodhje, ndështë, apër kontra. Në të vërtet, jo se du të angrez vetin, nuk kam lodhje. Edhe e kam cek me një video dikur në rrjetet sociale se a kishë mi pas një shqiptarët mundësi ta hekim këtë fjallë nga fjallori Shqipës. Edhe shumica e kanë mërë pak si hajgare, si shaka dhe dhe me thë kam diskutu për këtë tempo, me të vërtet, kone funi, si të mos nga viti 2018, këto daljet në natyrë, daljet në malë, daljet në alpe, më kanë bërë që une e kam harru këtë fjallë, e kam, thjesht e kam shlu nga fjallori jem. Ndihesh ndrysh, apo, Besi, është... Ndihesh ndrysh në dhe palodhër. Edhe është një diçka interesante... Motivem, vullnet, për gjithë shka që vështë më së mundohet asë njëherë. është një diçka interesante nëse ndihem i lodhër, prapë është pak komplikuar në me spiku, nëse ndihem i lodhër, unë e dalë malë, bëj vrapo se eci edhe që lodhëm. E vërtet, këtu po të kuptoj mas mirë, këtu po e di, po bashkë në ndjej, kështu, me këtë pjesë. Kër jemi tek në gjitje, tek jetë, të përmendit sa shumë veç e kë realizu, po du mundohaj një moment që ka qenë shumë i fështirë Besi për juve, kështu, po shprejmë kushtimisht jeta vdekje, i përbalë me shumë, ndoshta momentit fështira, që përbalë jemi me gjithë shka që veç nuk e ki ditë, ndoshta s'kan qenë planin tëndë, sa që do që mundohesh me bënat përgaditje, ndoshta dhe me pajisje dhe e shikon motin, duke një ju nuk esë një kështu me harta ose me naj planin, veç... Thënë drejten, kur planifikoj një jetje, ta kapi një bjesh, ta kapi një alpe, unë gjithë i thamë alpe, më duke di shka më interesante. Edhe, dikun, them tash, për fund javë, dikun nga etja, filloj përgaditit, tereni, nëse e shose në këtë pjesë të Zvicrës, po bje shi, nga onë Austrijës është moti pashi, atër dalë në Austrijë,